të ndëruar vlezër xhamatlin, sa e sa njerëz në fytyrë tokës i bëjnë gjuna dhe mëkat Allahut subhanu wa taala. Sa e sa njerëz e përgënjeshtrojnë Allahun, i shkenin dispozitat e Zotit, ndoshta e shahin Allahun, e ndojnë kesh për Zotin, nuk besojnë në të dërguarit e Allahut, nuk besojnë në të dërguarin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Bojnë trazira në fytyrë tokës, bojnë gjunahë në fytyrë tokës, bojnë trahti fytyrë tokës, bojnë të gjitha ato gjunahët që nuk numrohen. Ndoshta e stërngakojnë vetin e tyre me mëkate, me gjunahë, dhe me gjithat Allahu subhanu wa taala për rahmetit ti të madhe që e ka, elshon shiun, elshon bereqetin. Me gjithat, edhe pse të tjerët i bëjnë mëkat dhe gjuna Allahut, Allahu subhanu wa ta'ala silët mirë me ta, elshon shion, elshon bereqetin. Dhe ju jep njerëzve furnizim. Musa a.s. kthehet të populli i vetë, thot, Allahu gjele gjelaluhu, nuk do të alshoj shion, nuk do t'ju freskoj zemrat e ju aja, për derisa një filon, një njeri është mesin ton, po bon punë këshia, po bon mëkate, po bon gjunahë, po bon trahti. Ai ishte në mesin e popullit. Kur Musa a.s. mi tha këto fjalë, ai ishte në mesin e popullit, qaj gjunaqari, qaj mëkatari. U pendu. U pendu automatikisht, me njëherë. Tha, përshka këtemin, Allahu Gjelle Gjelaluhu, e kam dërprej shiun bereqetin? U këthy Allahu Gjelle Gjelalu duke thënë, o Allah falem. U pendu aty për aty. Allahu Gjelle Gjelalu me njëherë pas pendimit të ti dhe tobës elshoj shiun bereqetin. Musa alehi salatu sëlam tha, u pendua ai i cili bënd të mëkate dhe gjunahe. Dhe Allahu Gjelle Gjelalu ja pranoj pendimin dhe shoj bereqetin shiun për qilit. Të ndëruar vlezër, gjematlin, po e ripërsëris edhe njëherë ajetin kuranor, inna Allahe, la ju gajiru ma bi kaumin, hatta ju gajiru ma bi enfusihim. Allahu Gjelle Gjelalu nuk e ndryshon gjendjen e popullit, deri sa ta nuk e ndryshon vetë vetët e tyne. Lusë Allahun Gjelle Shanu Gjelle Gjelalu që Allahu të në ndryshon neve, e me neve të ndryshon dhe familjar tonë, në rrugën e Allahut, në rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe lutem Allahun xhalla shanu xhalla jalalu, ashtu siç Allahu na i ka hapë sytë e ballit, të na i hapë edhe sytë e zemrës. Dhe lutem Allahun xhalla shanu xhalla jalalu kët panik dhe kët buj e madhe që u bë rreth koronavirusit, Allahu ta pezulloj ja rabbel alamin, le të jetë për neve kthim drejt rrugës së Allahut xhalla jalalu, duke përçafu fen Allahut subhanu ve taala. Let jetë që kjo koronavirusi një sebeb për sebebeve që neve me nabot mund shëmë Allahu ne mu udhëzu, me përqafu fejnë Allahu subhanu wa ta'la, sepse jemi në muajin Recep, pastaj do të hymë inshallah në muajin Shaban, dhe lusim Allahun Gjelle Shanu wa Gjelle Gjelalu që ta presim shëndosh e mirë muajin e Ramazanit me ibadete dhe me adhurimet të ndryshme. E kulu qauli hadha, wa staghfirullah li wa lakum fa staghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Thuni staghfirullah yaghfir lakum dhunubakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.